Hepatiti B, armiku I fshehur I mëlçisë. Mëlçia është laboratori kryesor I trupit tonë. Ajo kryen mbi 500 funksione jetësore çdo ditë. Pastron gjakun, përpunon ushqimin dhe lufton infeksionet. Por ekziston një armik I fshehur që mund ta shkatërrojë këtë organ pa bërë as zhurmën më të vogël për vite me radhë. Po flasim për hepatitin B, një virus që është deri në 100 herë më ngjitës se virusi HIV. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, qindra miliona njerëz në mbar botën jetojnë me këtë infeksion kronik dhe pjesa më e madhe as nuk e din fare që e kanë. Çfarë është saktësisht hepatiti B? Si përhapet dhe cilat janë rreziqet e tij reale? Sot do të zbulojmë gjithçka që duhet të dini për të mbrojtur veten dhe familjen tuaj. Para se të fillojmë bëni subscribe për më shumë video të rëndësishme mbi shëndetin. Çfarë është, si transmetohet dhe rreziqet? Çfarë është hepatiti B dhe akut dhe kronik? Hepatiti B është një infeksion serioz I mëlçisë që shkaktohet nga virusi HBV. Ky infeksion ndahet në 2 faza kryesore. Hepatiti B akut është faza fillestare e cila zgjat më pak se 6 muaj. Te të rriturit sistemi imunitar shpesh arrin ta luftojë dhe ta pastrojë virusin plotësisht. Hepatiti B kronik. Nëse sistemi imunitar nuk e eliminon dot virusin brenda 6 muajve, infeksioni bëhet kronik. Kjo do të thotë se virusi qëndron në mëlçi për gjithë jetën, duke shkaktuar dëmtime të ngadalta por progresive. Si transmetohet? Mitet dhe e vërtetat. Ka shumë keq kuptime se si merret ky virus. Le t'i sqarojmë gjërat. Hepatiti B nuk transmetohet përmes kollitjes, të shtitjes, përqafimeve, shtrëngimit të duarve apo duke ngrënë të njëjtat pjata. Ai transmetohet vetëm përmes kontaktit të drejtë për drejtë me gjakun ose lëngjet e tjera trupore të një personi të infektuar. Rrugët kryesore janë marrëdhëniet seksuale të pambrojtura, përdorimi I përbashkët I gjëlpërave apo shiringave, përdorimi I mjeteve personale jo sterile si brisqe, furçadhëmbësh apo mjete për tatuazhe dhe piercing, dhe një nga rrugët më të shpeshta në botë, nga nëna e infektuar tek foshnja gjatë lindjes. Simptomat e fshehura. Pse quhet vrasës I heshtur? Pse është kaq I rrezikshëm? Sepse në fazat e hershme hepatiti B mund të mos jap asnjë simptom. Personi ndihet plotësisht I shëndetshëm teksa virusi dëmton mëlçin. Kur shfaqen simptomat zakonisht në fazën akute ose kur sëmundja ka avancuar, ato përfshin lodhje të skajshme, urinë me ngjyrë të errët, dhimbje barku në anën e djathtë dhe zverdhje të lëkurës e të syve, që njihet si vertëza. Rreziqet dhe pasojat afatgjata. Nëse hepatiti B kronik mbetet I patrajtuar dhe I pamonitoruar, pasojat afatgjata janë jetë kërcënuese. Ndër rreziqet kryesore janë ciroza e mëlçisë. Virusi shkakton inflamacion të vazhdueshëm. Me kalimin e viteve indet e shëndetshme të mëlçisë zëvendësohen nga indet me kicat plag, duke bërë që mëlçia të humbas aftësinë për të funksionuar. Kanceri I mëlçisë. Hepatiti B është një nga shkaqet kryesore të kancerit të mëlçisë në botë. Virusi mund të ndryshojë ADN-n e qelizave të mëlçisë duke nxitur tumoret. Pamjaftueshmëria e mëlçisë. Një gjendje ku mëlçia ndalon krejtësisht punën, çka kërkon urgjentisht një transplant mëlçie për të shpëtuar jetën. Parandalimi dhe zgjidhja. Ky informacion mund të duket I frikshëm, por lajmi I mirë është se hepatiti B është një sëmundje që mund të parandalohet pothuajse 100%. Arma jonë më e fortë është vaksina. Ekziston një vaksinë jashtëzakonisht e sigurt dhe efektive kundër hepatitit B. Ajo jepet në disa doza dhe ofron mbrojtje afatgjatë për gjithë jetën. Sot kjo vaksinë është pjesë e kalendarit të rregullt të vaksinimit për foshnjat në shumë vende të botës. Bëni testin. Një analizë thjesht gjaku mund t'ju tregojë nëse jeni të infektuar, nëse keni antitrupa apo nëse keni nevojë për vaksinim. Mjekimi. Megjithëse hepatiti B kronik nuk ka një kurë definitive që e shtuk plotësisht virusin, sot ekzistojnë medikamente antivirale të shkëlqyera. Ato e mbajnë virusin nën kontroll të rreptë, ulin ngarkesën virale në zero dhe parandalojnë dëmtimin e mëlçisë
apo kalimi në ciroz. Kujdesi për shëndetin fillon nga informimi. Nëse nuk jeni të sigurt nëse jeni të vaksinuar apo nëse jeni të mbrojtur, konsultoni me mjekun tuaj të familjes për të bërë një test të thjeshtë. Mbrojtja e mëlçisë tuaj është në duart tuaja. A keni bërë ndonjëherë kontroll për hepatitet? Na tregoni në komente përvojën tuaj ose nëse keni pyetje të tjera. Mos harroni të bëni like kësaj video dhe ta ndani me njerëz tuaj të dashur. Ky informacion mund të shpëtojë jetë. Shihemi në videon e radhës, qëndroni të shëndetshëm.